Islami, Islami pason në zonë dhe është goli i katërt ky, i shënuar nga Jean da Silva. Feroni Keli 4, Dugagjini 2, realizon edhe Jean da Silva. Feroni Kelin. Shin 4 lojtarë të Feroni Kelit aty. Një gol i bukur me thambër për mrekulli. Jean da Silva shfrytëzoi këtë top të përparim Islamit. Dabiçaj. Topi mirë është, nuk ka pozicion në shojë, Da Silva, dhe 2-3! 2-3 shënon Da Silva, minuta 88. Aksion i bukur, Ferën i Keri tashme me një këmë është afër fitores. Nuk ka offside. Da Silva, 2-3, Prishtina, Feroni Keli. Me kokë nuk ka pozicion në shlojë, Da Silva, edhe një mësi për Feroni Kelin. Da Silva, levizim një aftë mirë, dhe në në fund! Në poshtët, portieri, Kenan Haji Hamza, minuta 73 të ndeshës. Shënon, Jean Da Silva, i cilin nuk i gëzot golit. Ma në fund poshtet lojtari më i mirë i skuadrës mysafire Kenan Haji Hamza, edhe pse topin e preku, me gjitha të nuk arriti të ndarë si duhet. Ja dhe njerë me kok Kastriot Regja. Kjo levizja e Da Silvas e kaloj Veliun. Shojmë dhe njerë. E më pas me të djathën shënan. Para shkëni vrapimin e Kariokas, arrin të ndalë Tomi, plan A për ti. Karioka, lëvizje fenomenale, Karioka! 4-0, fantastik braziliani! Nuk ndalët së shëruar i skuadra vendese. Feroni Keli 4, 0 trepqatëve. Karioka, shikoni këto, kjo lëvizje me Edvardet, fantastike. Pra në planës, edhe më pas realizu. Kësa ndeshi, e shikoni tash mundësim për golin e dytë. Rasti për Jean da Silva, në goditja e ti dhe Jaku përfundon. Dilema e fitueshit me gjashat më dha. Merë përgjësim për gjuajtur. Nisë Da Silva. Goditja sakt, 1-1, barazot rezultati, për 2 minuta gjysmë. Minuta 54, Jean da Silva, Gjuanaj, shënon 2-0. Dy fishone përsin, Feroni Keli, shumë i sigurt me ekzekut. Selimaj apo Karioka, të shojmë. Koncentruat maksimalisht Karioka, ekzekutën penaltin dhe shënën për 0-1. 6 minuta lojë në Prishtinë. Kalon herët në përsi skuadra e Feroni Kelit. Astriot Rejë, një rasti, a do të ketë gol këtu dhe gol i pranot. 0-1, nuk ka offside. Qikon aty protestuar në tarë dhe kekut ka shën. Qa, i lartë kjo krosim, tani goditja dhe 3-0. Spektakular Feroni Kelit në startën e pjesës e 2. Karioka, tepër i sigurt, minute 35, 2-0 Feroni Keli. Hoti mundësi për golin e dytë, ndoshta Hoti me të parë, mërkon mjaft mirë. A do të kemi golin e dytë, 2-0. 2-0 minute 47, Karioka. O përrejgjën, një mundësi e thani këtu, asistim perfekt, Da Silva 0-2. Aksion model me vërtit. Markimi i Hotit e Da Silva që gjuan, pret portieri, jo të dytën. 1-0, Feroni Keli realizon. Dashil Fazliu arrin të arkoj disi brenda 1-2. Me gjithat, ishte pikrish Da Silva i cili 5 minuta më voni dha e përsin vendesve në këtë rast, ku asistues ishte me ndurim Huti.
kur rruga për Evropë është më e shkurtër. Silva e kalon lakçorin, mundsi për Fernikelin tani. Harkimi mjaft i mirë, goditje me kokë, 1-0. Edhe një gabim tjetër i mbrojtjes Hoti. Slami, topin për Jean da Silva. Da Silva, krosimi i ti, Regja, mundësi fa. Shohim. Carioca. Goditja 1-0. Da shumë e kuptueshme nga këndi si zakonisht Da Silva. Harki mjaft i mirë dhe kjo është gol i tretë. Da Silva nga këndi. I mirë është goditja me kokë 2-2. Lapidar Ladrovci. Ja Regja aty. Dhe Ladrovci, krosimi, Regja me kokë. Krosimi në shtyllën e parë, do vimi me kokë tani, 1-0. Goli i treti, Fernikelit. Dhe mirë kjo goditje Ladrovcit. Kërkon Carioca, çfarë mundësie dhe 0-1. Carioca, spuściato indywidualnie, zase Kolsi, znowu. Carioca, kjo është arkim mjaft i rrezikshëm i Carioca, Soti. Një aksion i tjetër nga ana e djathtë, Da Silva vjen Islamin në ndim, gjetje Da Silva, futet drejt zonës, topi mi... Shohim edhe njerë. Joni pak është e besueshme për ndonjë rikthim, por futbollit prap nuk i dihet. Da Silva. Kjo është korner. Aloku. Me gjithë atë Da Silva rëmben topin. Pasëri topi mirë për të. Da Silva lëshon hapin. Silva. Edhe këj pati dy rase shumë mira. Dhe krijoi mjaft probleme dritës në pjesën e parë. Silva me të parën arkimi, kërkon penal. Pram topit Da Silva. Markimi ti, goditja me kokë dhe shikoni! Kastriot të Regjës në ajer për të cilën shquhet të Jean Carioca pram topit. Nga një arkim mjaft i mirë nga Carioca. Arrin të arkojë mjaft rrezikshëm, goditje me kokë, edhe një gabim. Jean Da Silva. Asini mirë për Islamin, kokë reta.
Jean da Silva. Shlami. Sepse Prishtina nuk ka fituar titullin që ka viti 2013. Jean da Silva. Mosia e mirë për Ferrer Kjellin tani, por me gjatë nuk arrin të gjuaj në porju. Jean da Silva, mosia për goditje, topi devijohet, çfarë rasti për Ferrer Kjellin tani, por nuk ka... Shumë për rëshasin lojtare t'ja dhe njemi vëtare, vështë edhe kjo mund t'i kushtoj tani Prishtina. Pas tjerë nuk u rizikua seriosisht porta e Ferrer Kjellin. Shikani sa i shpejt është Karioka. Visi da Silvas. Jul Iftaraj. Ndërhyrje da Silvas me afërim aksion e Rexhës tani kundër Sulmi Ferrer Kjellit. Jean da Silva. Vrapa për Fazliu. Edhe një herë braziliani. Krosson da Silva Rexha. Nuk arrin të mbrojtësve. Largohet to.